Prej lutjeve, prej duave ma të mira që mundesh me ba është me lexu surën El Fatiha, Elhamdu Lillahi Rabbil Alemin deri në fund. Kjo është prej lutjeve të veçanta, por ata na ka obligu Allahu Azza wa Jall me lexu në çdo sala. Duke nis prej Elhamdu Lillah Prej këtu që ka thonë Muhamedi alejhi selam është lutja më e madhe, Ihdina sirat al mustaqim deri në fund është lutje. Kështu që kur të thojsh në sale, thuje si sure, po edhe dije që është lutje, për shkak se e ke vrejt na kur të thojmë e thojmë diqysh kur nuk e vrejnë ato që na e thojmë si si lutje. Na e thojmë ma shumë si Të kqyrim cili pe kem zanin ma të mirë. Ama si me thanë si lutje, me ndje që është lutje, rrallë nëherë e ndjen. Kështu që ti për vete, na për vete po folëm tash, të mësojna dhe të dina që është lutje dhe kur të thojna në sale, e thojna për lutje. Normal është sure, mirëpo edhe është lutje prej lutjeve ma të veçanta, por ata Allahu Azza wa Jall na e ka bo obligim me lut në çdo sale Allahu Azza wa Jall me ta. Domethënë, në sale edhe jashtë sale mundesh me e thanë surën Elhamdu Lillah për lutje. Qysh je don me lut e thu surën Elhamdu Lillahi Rabbil Alamin. Allahu Azza wa Jall na i pranoftë lutjet tona.